po ndihen këto familje të harrume prej shtetit? Unë mendoj se shteti deri më sot asgjë s'ka bëu për këtë kategori. Nuk ka bëu as për familjarët me persona të zhdukur, as për veteranët e luftës, as për invalidët e luftës, as për viktimat e luftës. Pse? Ende pas 23 vjetë nuk mbrohen me ligj. Ku janë ligjet? Për veti, shteti po din të nxjerr ligj dhe të rrit pagat. Deputetit i ketë 3.000 euro. Ose 2.000, ose 1.500, veteranin 170 euro. Si do t'i ndon veteranin 170 euro me 5 antar familje? Si do t'i ndon familjare me persona zhdukur? Si do t'i ndon ai që i ka 20 antar viktima? 170 euro. Kjo është tur për qeverin. Në 23 vjetë ende nuk e ka një ligj për me imbrojt këtu kategori. Tepri familjar dhe ne kemi duruar. Jemi të stën ngarkuar. E kanë kohën e fundit që t'i zgjedhin këtë problem. Po a thamë, për mesaj studio, kohën e fundit e kanë që t'i zgjedhin dhe të mbrojnë këtu kategori me ligj. Jo, cila qeverit vjen dhe të nërën si dënaja vetë. Nuk mund kështu. Veteranin e luft ka shku, nuk ka shku për t'ja marrën 170 euro qeveris. Po ka shkuar për t'ja sjell lirin qeveris. Për t'ja sjell lirin fëmive tonë. Për ata që do hetë të mendojnë bukur mirë, kur urën në fotelet e veta, dhe të mendojnë mirë se nuk në bjeshtrat dhe gjokën e atyre që sot janë. Dhe jo të bëjnë luksoze për veti, dërsa një familjar nuk din ka t'i shkep 170 euro. Shka dhe duan, një veteran, një familje me 10 antar, 30, 50, të vrora po të zhdukur, merë vetëm një rogë, një, unë po, së është rogë kjo, kjo një lojndime, së është asë penzion, ndërsa e lutë, familjarën thotë, të lutëm, thotë zgjidhe prej penzionit, apo penzionin bazë, apo që ndime 170 euro. Familjari, ma që e fko ta merë penzionin bazë, se i ka 204 euro, po jo, thot, për marë që i to 170 euro, se e kujtoj djalin për çdo ditë. Dhe antarin. Jo është të turpën për gjitha qeverit, edhe para kësoj, edhe për këtor nëse nuk e nxjerr ligjin. Nuk mund ne të sëravatum me 23 vjetës se si kur do t'i nxjerrin ligjet. Për veti mrena një muj ditë nxjerrin ligj. Ku ju bjen mirë aty në për logaritetet. Po është turp që një deputet nuk shkon më ullë të një familjar që i ka 20 antarë zhdukur, apo 5 antarë, apo 1 antarë, apo të një veteran shkon të ullë dhe të hanë dorë me familjen e veteranit apo familjarit të zhdukur. Se si hanë bukën a i fmi, si veshët a i fmi, si shkon a i fmi në shkollë, si pastrohet, turpi dhe tjetë në bita. Jemi lodhur më. Nuk ka më. Me urgjensë duhet të rregullojnë të çështje. Kriza ekonomike ka kap. 170 euro, ku do të qenë familjari? Shka do të bënë? Nuk din cilit fëmi t'i blenë. Apo nona sot si ka asë një djallë atu, s'ka barna me ble. E këta, dorë ka dreka, luksozë gjipa, e mos më ju dorë kra, sepse gjokë i ty në është liri e jona. Ata në solën lirin, ata që sot nuk janë, dhe ata që i lanë gjymëtyrët. Sot ne egzojmë lirin sot me komoditet, me televizionet mira, me autobusat mirë, me gjitha. Por ata kanë metë në mshirën e Zotit. Sa është e nevojshme rritja e këtyre pensioneve, pra po thoni që 170 euro janë, po thuaj se të pa mjaftueshme me qenë se jemi në një kohë kur ka edhe ngritje çmimesh, po thuaj se në të gjitha produktet bazike dhe jo vetëm, sa duhet me qenë ose sa është e nevojshme që me urritë me njëherë pra pensionet e për familjet pra që kanë humbur me të dashurit e tyre? Kjo i takon shtetit që ta zgjedhë këtë modus, sepse nëse ai vetë institucion, vetë ministri i financave, vetë del me ble, vetë i din logaritë, sa do të merë me 100 euro ai,
Sa do të ambush shportet me 100 euro ai? Nuk do t'ju sjellas për 2 net ushqim fëmijëve. Lemon vesh mbathin, lemon shkollimin, lemon rrymen, ujin, bërllogin, gjitha këtu. Ai, ata janë ekspert për çata janë shku ato. Si ti isha unë ato, do të disha unë sa me bë. Dhe sa i takojnë. Do ta zbritësha rrogën time. Nuk do ta lësha 2000 euro, as 1000, po do ta doja për gjysmë. Ndoshta edhe më shumë do japsha atina. A vizitohen ndonjëherë me qenë se jo, a të themi ashtu jeni zëri i shumë familjeve me qenë se pra drejtoni edhe komisionin, këshillin koordinues për të zhdukurit, sa vizitohen ose sa ndihmohen edhe prej shtetit këto familje? Apo vetëm në për data të rëndësishme si që është kjo e festës?